Ta gëzoni, ta gëzoni, shtëpi e re, jetë e re. Shumë shumë faleminderit, vlla, shumë Urime, faleminderit. bëtë zgjedhjen më të duhur. Bravo. Faleminderit. Bravo. Je më i miri. Ta kaloni bukur. Jetë të lumtur. Mirupafshim. Jetë të lumtur. Faleminderit. Ciao. Hajde shpejt. Ja dolëm me shpirt, ja dolëm. Shtëpia e ëndrrave. O zot, sa e bukur që është. Nuk po besoj që është e jona kjo. Ja, shiko këtë murin zemër. Këtë murin do ta lyjmë ngjyrë roz. Ashtu siç të pëlqen ty. Ja këtë. Zot, sa e bukur që është. Shkon roz, ku shkon? Avash çik o vlla se dole nga ana tjetër. Dëgjove gjë ti? Po. Mirëdita, unë jam Stefani komshiu ngjitur. Nga ju kemi juve? Pse kaq shumë dëgjohet? E, zëre se jemi në një shpi o vlla. Po ka mur mes nesh. Po pra, ka mur. Muri është që mos shikohemi, jo që mos dëgjohemi. He, po e prek murin? E ndjej që po e prek. Po e prek e unë. Po e prek. Unë mbase vetëm ky mur do jetë. Më falni, jemi edhe ne këtej nga ana tjetër. Si jeni? Po, edhe unë ju dëgjoj këtu poshtë. U, Sadri, qenke kthyer ti mo? Po, po, erdha dje paradite. Ça bëni juve? Bo, bo, nga erdhi ky, do filloj prap matrapiku, ë? Matrapiku? Po pse po bëhen punime në pallat? Jo, mër vlla, jo, gërhet. Jo gërhet, po është tinë. Po ça t'i bëj o burrë, kam problem ti e di. Po miro, a ta dhash numrin atij mjekut Po miro s'e kam marrë, do e marr javës tjetër. Po merre se s'do rri pa gjumë. Ho, ho, filloi kati i tretë. Bujar, ndalo. Ndaloje, Bujar. Po ndalo, Bujar, sa çmende. Po këto nuk na dëgjojnë ne? Jo, janë shurdh, nuk dëgjojnë. Po aq 3 minuta zgjat, po i ka të shpeshta. Si lepujt. Ça je ti o Sandri, smart fortja. Mbylle derën ore, se vjen hajduti. Ikën? Ikën.